ordine absolut i lirë të merë një pjesë. Arsyeja që unë nuk do të marë pjesë në këtë seancë është kërcënimi banal i cili u ka bën deputetës Teuta Rugova nga një deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe shantazhi më i paskrupull që mund vijen nga amater të tillë të Parlamentit Kosovës, i cili përmes faqes së Facebookut ka publikuar një fotografi ku në prapaskenë së fonde ka doktor Ibrahim Rugovën dhe thot se një gisht i ngritur sot në Parlamentin e Kosovës na ka bën me uskuq para Ibrahim Rugovës. Kjo është kërcënim, kjo është shantazh, kjo është turp për demokracinë dhe i njëjti turp, i njëjti shantazh, i njëjti kërcënim ka shku po ashtu në adresë të Labinot Tahirit, i cili po ashtu është quajtur si tradhtar. Askush nuk ka të drejtë, askush nuk ka të drejtë dhe askush nuk më quajti mu tradhtar nga deputetet e nismes, pse une, do me thonë deputetet e nismes, nuk e votun komisionin për verifikimin e mandateve ndërsa unë e votova. Dhe mbi bazën e kësaj, në qoftë se dojmë me një inatit të tillë balkanik nga të dy polet, nuk e di se ku është qëllimi i këtyre deputetëve. Pra po them që duhet të mendojnë në radhë parë të interesat e Kosovës, numri i mjaftueshëm i deputetëve për me çu proceset për para. Jo, une unisa për me morë pjesën, po unë në shaj proteste për kërcënimin që ka bo Teuta Rugovës nga një deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës e Sjarova dhe për shkak të kërcënimit edhe shantazhit në drejtim të Labinot Tahirit, unë nuk do të marë pjesë. Unë po du me kom me ju kolegëve shumë i sinqert, për arsye se jam kunder politikave të konspiracionit, kunder politikave të nën tavullinave. Flitet pse po morëm pjesë, pse nuk po morëm, nuk kam morë pjesë, por po tham edhe njëherë, kam qenë kunder shtyrjes të kësaj seance. Nuk ka pos arsye mas pari me u vënu. E dyta, turpi më i madh se sot e ka bën një pjesë e madhe e panit është vonesa seancës. Kjo është turp para diplomatëve ndërkombëtar, është turp para qytetarëve të Kosovës, është turp para neve. Ne duhet me lujt në mënyrë demokratike. I ka pani votat për Kadri Veselin, dalim me votojmë. Si ka votat për Kadri Veselin, të rriqet Kadri Veseli, dalim në votim. Qëse unë i marë votat, bona krytori parlamentit, shkojmë të qeveria, matematikë shumë të tjeshtë bre, shkojmë të qeveria, i kemi votat me bo qeverin, i bojmë, si kemi votat, presidentin le t'ja vlo mandatin dhe kujtjet, prandaj mësë me prit ju javdhash që t'lajmë që poni nuk vjen, falënderit shumë. Edhe kam respekt për kolegët,